Pas shpirti rahmet. Kështu na le pa fjalë, e pa bukë, e pa shpresë. Kena lypë për ty, për barna, e kërkush s'na ka dhonë. Nan, baba s'ka vdek kot. Ai luftoi për këtë dhe, por e vrau varfëria ma shumë se plumi. Edhe kjo dhimbje kurrë s'ka me u shly. Veç na dy duhet me ecë përpara. E ku me hecë, mër bir? Krejt e dinë se na jena të varfër. As punë s'ka, askush na përkrah nuk ka, kërkush nuk na ngjit dorën për asnjë punë. Nan, kam mendu shumë. Nan, dona me lëshu Shqipnin, dona me shku në Kosovë. Atje ndoshta ka mëshirë. Pak punë, pak jetë për neve. Bir, a e din sa larg ashtë? E sa e rëndë ashtë m'u nis pa kurgjo në dorë? Eh, mër bir, Kjo kohë ma hek krejt dhimbjen tonë. Po në zemër po më duket sikur s'po m'ik hiç. Nan, diell ka pas gjithmonë. Por dielli prap të jep jetë. Këqyre këtu edhe me muzika tu na prit. Kjo është botë, nan. Ku po shkon, o bir? Nan, po shkoj po kërkoj punë. A s'po të vjen marre? Jo, nan, nuk ka marre me kërku punë. Marre me vjedh. Përshëndetje, falni që p'ju marr kohë. Kam ardh prej Shqipnisë, kam ardh me kërku punë. Po, a? Po në çka ki përvojë? Se lokali nuk mahet me fjalë të mira, djalosh. Zoj, përvojë të madhe nuk kam. Por i kam dy krah të fort, edhe një zemër që s'di me trajt kurrë. Kam punu në fshat, kam punu në ndërtim, kam punu bujqësi. Unë jam nana e tij, bi. Unë meta pa burrë, pa shpi, u detyrova me ardhë. U detyrova me ardhë këtu. Veç punë kërkojmë, jo lëmoshë. E, kjo është. Nuk është shumë, po të paktën e kemi një krevet, kemi ujë të ngrohtë, i kemi edhe do dritare që mujna me kqyrë jashtë. E përdorshme është veç për juve. Zoj, kjo për mua është si me kanë pallat. A e din ti sa kemi flet na nëpër kasulle, e nëpër kulma që pikojnë. E tash, Zoti ta shpërbleft për shpirtin e bardhë që paske. Nënë, ça po kan? Që mos më kajt, o bir, po kaj prej gëzimit. Adrian, kafen e boj unë. Hajde mëso, tani mandej e bën vetë. Adrian, shumë faleminderit për sot. Lokali nuk bëhet pa ty. Unë jam veç një punëtor, sheficë. Ju jeni ajo që keni ngrit këtë vend. Ça ki me nanën që e mërzit kaq fort? Po më dukesh i mërzitun. Ti edhe kur punon, sikur nuk je aty, si punove, si s'punove, i mërzitun njëjtë apet. Nanë, unë s'po muj me ia leju vetes. Ajo është tjetër nivel. E pasur, e bukur, e rritur ndryshe. Ti ke me ia ofru vetë zemrën, o bir. Gjithçka është në rregull. Unë po shkoj. Adrian, prit pak. Nuk po muj ma me pa që po ik çdo herë, kur unë po të ofrona. Thoma të vërtetën. Çka kum bo unë keq që po qëti me ftoh prej meje? Ju s'keni bo kurgjo, problemi jam unë. Adrian, pse po mendon që dashuria matet me pasuri? S'po të kuptoj. Po, Adrian, edhe unë du. Çika jeme, du me tregu diçka, që nashta ty duket e vështirë me besu. Baba i Ardianit, qysh e din edhe ti, ai nuk jeton mo. Ka vdek mas luftës, prej plagëve që i ka marrë në Kosovë. Kurrë askush s'ka mujt me na nimu. O Zot! Ma, zonja Mira. Po, moj bi. Edhe pse e dashura jonë ishte liria nuk ka kon aq e lehtë për ne. Erë, nuk e kisha mendu kurrë, se dikush si ti, me zemër kaq të madhe, me na pru në këtë ditë. Zoti na ka dërgu ty, moj bi, edhe kena me ia dalë. Bir, ky ka me kanë fillimi i jetës tonë të re.